mos në një situacion të keni. Shfarzinim nuk janë punë jone, problemet që son rreth. Shkarta nga shimin të tjenë në kundështem të prejete dhe servisë Kosovë, tash policia komplet të këtë dera dhe ka edhe të një qëtë borë në kuvendit komunal këtë në Falishev. E mira në gjithë të mesër që ne nuk do të ndalimi, opozita e bashkume dhe aktivisë e saj tash me e kam da vendim që në tepër se 4 mujë, do të shkojnë dhe në fundë të saj punë.